Shikëndruar, mirë se erdhët në përballje në telegrafi.com. Unë jam Mohamed Hajrullah. Sot do të flasim me zëvendësministrin e drejtësisë, zotrin Vlerësa Llahu, me cilën do të diskutojmë për zhvillimet e fundit sa i përket çështjeve që kanë të bëjnë në sektorin e sistemit të drejtësisë në Kosovë, siç janë reformat në drejtësi, çështja e vettingut në Kosovë, por padyshim temën apo këtë intervistë do ta nisim me zhvillimet e fundit sa i përket relacioneve në Këshillin Prokurorial të Kosovës dhe Ministrisë së Drejtësisë. Zoti Sallahu, përshëndetje. Mirë se po takohemi. Mirë se u gjet. Faleminderit shumë atëherë për kohën. Natyrisht po e nisim me një komunikat të re që doli dje nga Këshilli Prokurorial në Kosovë, e cila ka vendosur që të shkëput marrëdhëniet me Ministrinë e Drejtësisë, faktikisht me qeverinë, për deri sa, ju personalisht, si zëvendësministër dhe ministria nuk keni të rjeqër fjallët për cilat po i referohemi një statusin në Facebook, fjallë për me ujtë për publikon me kuptu sakt çka ka ndodhë. Pra, në një deklarat në Facebook, në Facebookun tuaj personal ju keni thënë, në vend të ndjekës së kriminalve, ditëve të fundit, por jo vetëm, po dëshmohet që vetë prokurorët janë involvuar në veprime kriminale. Është nevojë urgjente, po, prokurorët janë të involvuar në veprime kriminale. Është nevojë urgjente që kjo situatë të ndryshojë. Kjo është pak a shumë ai thelbi për cilën ju e keni deklaru, erdhi reagimi parë me një sharim nga Këshilli Prokurorial që të kërkohet kërkim falje. Kjo nuk ndodhe. Në komunikatën e dytë, dje, ata kanë shkëput marrëdhëniet, do ta lexoj saksisht më vonë. Çka po ndodh në këto dy institucione shumë të rëndësishme, Ministrisë së Drejtësisë dhe KPK-s, zotri Sallahu? Muhamet, kështu është problemi. Unë ju e dini që nuk flas pa argumente. Unë e kam shkruar një deklaratë time ose një postim në Facebook, i cili involvon prokurorë, pra jo këtë prokurorinë, prokuror të caktuar të cilët janë të involvuar në veprime kriminale. Këtë të them... Do mund të veçantë, ju po thonë. Prokurorë, pra, një, dy e me shumë, jo të gjithë, sepse nuk flasë në termë absolut. Është të pamundshme për të flasur në termë absolut. Pra, ka të bëjmë me prokurorë e ki termën e caktum, sepse unë e di që ka shkruaj. Prokurorë e ki në status. Pra, dy e me shumë, prokurorë janë të involvuar në veprime kriminale. Ti përmendëm disa prej tyne. Për shembull, pagesat e mjekoligjorëve, mënyrë kundërligjshme, janë bo dhe buxheti i Republikës Kosovës është shpenzu në mënyrë kundërligjshme në shumë prej afro 800 euro. Pa, e dyta, përgjimet. Ju e dini që atë ka përgjime, ka njerës saktum, prokuror, ku avansojnë dhe gjyqtarë. Jeti në përmbajtjen e përgjimeve. Jeni të folë për përgjimet e fundit që u publikuan media. Patjetër. Edhe treta, skandali më i tmerrshëm që ka ndodhur në Republikën e Kosovës është kur me dëshmitar të montuar, me prova të montuar, me dëshmitar të falsifikuar, pra dëshmi të falsifikuar se më mirë, e kanë mbajt Sadri Ramabajin 3 vjet në burg. 3 vjet në burg, ja kanë shkatëruar jetën profesionale e njeriu të cilë sot është i lirë. Pra, çështja tjetër është akuza dhe kontrakuza ndaj Albin Kurtit dhe Kloku Njuftës dhe këtë në fund për të shpallë tërtimi, për të shpallë levize vendosje organizot terroriste. Këtë këto janë bo me veprimet e prokurisë, nuk janë bo me veprimet e Vlerëm Sallahut. Pra ndaj, problemi është që këta njerës, i cilet vend që me reagu edhe me një setimi sa më shpejt që është të mëndshme, për një skandal të jashtë zakonshëm, që nuk njihet në vend perëndimore, e që ka ndodhë në Kosovë, për të denigru Albin Kurtin edhe Glauko Njuftën dhe për të arrestu të dy, edhe në fund për të shpallur levizën vetë vendosje terroriste, është bo në mënyrën me të orkestruar të mëndshme, këtë kjo me qëllim që levizja vetë vendosje mos të ekzistojë. A shkojnë në përpikat para se me nuk mbyllet një zyre popullit, ta dim.
nuk mbyllet me asnjë lloj çmimi në zyre e popullit. Çështja e lëvizjes vendosur nuk mbyllet. Pavarësisht konceptit, pavarësisht orkestrimit. Unë pyet interesoj si zëvendës ministri i drejtësisë së Republikës së Kosovës, si jo si zyrtari i vetëvendosjes, se për të vetëvendosur është ashtu te grupi parlamentar i vetëvendosjes, edhe atje kishën bë intervistën me ata për akuzën. Burimin e kam nga lëvizja. E qartë. Po ndonim te 2-3 çështje para se me shku te këto që jo i përmendët, duke mos lënë anash, domethënë. Po kthehemi te komunikata e fundit e Këshillit Prokurial të Kosovës, po për shkak të korrekcisë profesionale, duhet ta citoj një pjesë ashtu si e citova te pjesa. Thot, përkundër bashkëpunimit të deritashëm reciprok në procese të ndryshme me Ministrinë e Drejtësisë, siç janë rishikimi funksional, procesi vettingut në sistemin e drejtësisë dhe shpresë vullnete të mirë të sistemit prokurial për ta forcuar bashkëpunimin në avancimin e sundimit të ligjit në Republikën e Kosovës, deklaratat e fundit, është fjala për juve, të bëra nga zëvendës ministri i drejtësisë, i cili e ka quajtur prokurorët e involvuar në veprimtari kriminale, e bëjnë të pamundur të bashkëpunimin ndër institucional. Është e pakuptim që ne të flasim në suaza të respektit, kolegialitetit dhe mirëbesimit me dykët që i quan prokurorët e involvuar në veprimtari kriminale, thuhet mes tjerash në reagimin e KPP-s. Unë ju dëgjova të argumentet. Por, a është kjo tash një ndërhymje në sistemin e drejtësisë, ajo që ju keni normal, si qytetar, keni të drejtë me shkëru kur kështë mundet, por pozita juaj, si zëvendës ministër i drejtësisë, a është ndërhymje në proces? Mohamed, asë një variant nuk është ndërhymje, sepse unë nuk po thëmë zgjedhën e atë rast ose dënën e atë ose dënën e atë. Unë po thëmë që problemet në sistem prokurial ekzistojnë. Për faktin e këtyne argumentet që përmenda. Nuk ka skandal më të madh se me mojt njërën të rivjetë në burg me dëshmitar të rajshëm. Unë vetë, atëherë ka qenë këshiltar i levizë vendosje, kam bo akt akuz ndaj Hashim Faqit dhe Kadri Veselit për deklarim të rajshëm në nënbetim. Kam bo kalzim penal, në fakt, më falni. Edhe kalzim penal nuk është shqirtu. Mbi bazën e këtyne orkestrimit, që i ka mbo prokuria dhere të tentime për të shpallër një organizat terroriste. Pra ndaj, nuk kemi të bëjmë të mendërhyrje. Po, do më thënë, kemi të bëjmë për ndarën e pushtetëve dhe pavarësin institucionale. Ata e në të pavarër institucionalisht. Po, e në të pavarër. Mendimet të juja politike s'ka dyshem, edhe argumentet dhe vlerësimet. Po, ashtë shumë kush, zotri Salo, që për cilë sistemin e drejtësisë në Kosovë, që e shenë aspektin që bën monitorem për vitet të tana, thot që janë të përzi kompetencat, a ka përzimit kompetencave këtë rast. Këtu, a di që ku ka problemi? Problemi është kjo, që pavarësia, parimi pavarësis, që është edhe kategori kushtetuse, është duke u përzi me keqëpërdorim të dy rezortare. Pra, në emër të pavarësis, këta keqëpërdorim të dy rezortare. Kjo është problemi. Keqëpërdorim të dy rezortare, duke i bërë të gjitha këto veprime që ti përmenda, të gjitha jenë kriminale. Pra ndaj, unë, në asë një variant, nuk tërhiqem për një deklarata i cili... Do më thonë, ju nuk tërhiqen nga deklarata. Po, sepse ka argumente, unë nuk flasë për argumente, janë argumente të përcaktume, të publikume tashme që edhe vesh jo t'i ka dëgju. Mirë, unë e për cilës, unë e më gazetor mëti, edhe e për cilës shumë mirë sistemin e drejtësis. Por, qka tashe tutje? Para se me dolë të këto pika për cilat, sepse këto lidhen paka shumë me atë që e kemi po na drejtësin në Kosovë brenda këtyre viteve, para se me shku të tema specifike. Nëse një institucion, së KPK-ja, e cila thot në fletë njëmët prokurive të Kosovës, mbyllë shtegun e bashkëpunimit me një institucion si Ministria Drejtësis, kush pëson këto? Pëson sistemi, pëson qytetare. Dhe që ka ndodhë këto tash, zotri Salah? Jo, nuk pëson qytetare, sepse ku a problemi? Ne kemi bo një reformë drejtësi, i kemi tri prekligjët të sistemit prokurial që jemi të ndryshu. Pra, ne kemi ftu prokurin, ata kanë ardhë këto, e kanë lëshu një mbledhje, e kanë ledzu qatë atë tekst. Jo, të teksti, por bilion, ma gjithë më thotë. Jo, për të teksti fund, për më në. Janë linquse, tendencioze, paragjikuse dhe kam për qëllim dëmtimin e sistemit prokurial. Ashtë kjo qëllimi juaj? Absolut jo. Ashtë kjo? Absolut jo. I keni liqu? Absolut jo. Kështu për referomi ju e keni po edhe vetë? Jo, sepse mu mbrojnë argumentet që janë publikume tashme. Këtu janë argumente. Këta nuk mujmë i vëshef argumenteve. Janë argumentet sakta që janë denigru. Unë këtu përbol juve kërkaj prokuris publikisht.
të kërkoj falje. Për çka? Për fabrikimin e dëshmive të rrejshme, dëshmitarve, për mbajtjen e Sadri Ramabojës 3 vjetë në burg. Publikisht kërkoj, sërish, që të kërkojmë falje Albin Kurtit për denigrimin dhe tentimin për arrestimin mbi prova të falsifikuar dhe dëshmi të rrejshme dhe dëshmitar të fabrikum. Por këto do të ja bëjë një proces hetimor, gjyqësor. Duhet kërkoj falje sepse kjo është deklarata politike. Po duhet kërkoj falje, po ashtu. Duhet kërkoj falje edhe ndaj Glauku Njufcës. Po këto janë deklarata politike, këto duhet ta hetoj prokuroria që ka organet e sistemit drejtësisë duhet ta kryjnë punën e vet. Dhe po bën thirrje, po bëhet që ata duhet më ish dashme kry punën e vet. Jo, është dash fillimisht me kërku falje, sepse është e përcaktuar me këto dokumente që kanë dalë. Këto janë prova të pakontestueshme që ka dashur më rënon një subjekt politik i cili ka fituar 50%. Atëherë, në bazë të deklaratave ju thatë që ata duhet me kërku falje për shkak të këtyre çështjeve të cilat ju i përmendet. Po çka tash e thuse nëse marrëdhëniet mbesin të ngrira në dy institucione shumë të rëndësishme ku pushtetet janë të ndara? Po, Muhamet, shumë thjeshtë. Ne kemi jemi në reformë të tri pjesë ligjeve të sistemit prokurial lepora në ne. Në dy, e kemi vettingun. Problemi i tyne, unë jemi bindun. Ashtë me veteng? Ashtë me veteng edhe me reformë sistemin e drejtësisë. Ose me mirë thamë në sistemin prokurial. Kjo është problemi. Problemi i individve, jo, apo problemi i sistemit? Problemi i mos komunikimit me Ministrinë e Drejtësisë. Ashtë kjo. Pra, vetingu në ne dhe në ndë reforma në sistemin prokurial. Ta shqim kemi tri projekt ligje të përcaktume, ku janë projekt ligje për KPK-n, projekt ligje për prokurorin e shtetit dhe projekt ligje për PSRK-n. Qysh kemi mujtë mi shty këto jo si ministri për para, kur ata nuk janë të bashkëpunu? Po shukani, ministria drejtësis e ka kompetencë kushtetuese dhe ligjore me hartu ligje. Pra, mu me kanë është një vëllaj mini organit legislativ. Ska diskutim sponsorizuosi ligjeve që kanë të bëjmë se sistemi drejtësis. Ne kemi... Por, nuk mundeni me bëjtë ato ligje pa qenë edhe ata pjesë për bërsa, e është normale. Ne si ministri do t'iftojmë, në nënstopësore të prejkom nene të aty në projekt ligje do të eftojmë. Saksisht, prandaj po thomë ne që nuk mundë me ndodhë pasat. Qështja tyne, a vinë, a nuk vinë, është krejtë në pavarësinë tyne, nuk është pavarësinë e jona. Nuk është kompetencën e tonë, ata mi pruna e me zorë këto. Ne do të rëdërgojmë ftesë me kontribu. Nëse dojmë me kontribu, letë vinë. Nëse dojmë, ne automatikisht nuk ka njëre gjallë që mund të ndalë një reformë e cila e zhblokën pra prokurin prej një ngulfatit të mos punës të tyne. Pra, pla, një të nko, vetë Ministri Haxhiu edhe onë kemi lëmlobu detenat për kunder shpenzimeve marra mense që ka shaktu pandemija, që me ju shtu edhe KPK-s edhe KGK-s ka 50 bashkëpunëtor. Pra, 50 KGK-s, 50 KPK-s. Edhe kemi arrit me i bo këto. Për me përshpejtu, pra zgjidhe në lëndëve. I kemi bo edhe këtë që. Mirë po, ne nuk mund të imbyllëm Muhamet sytë për bol pa drejtësive edhe krimeve të ndryshme që i bojnë individ të caktuar brenda sistemi prokurial. Edhe kjo ka të bëjë saksesht si pasjosh me iniciativën për veteng, për një pastrem të sistemi të drejtësis, ku për prek edhe gjyqtar, edhe prokuror, edhe njerë të ndryshme. Qa jo edhe reforma. Reforma e prekis e tri prek ligjeve, ku do të bëhet, pra, sidomos të KPK-ja, ku do të ketë një falloj reformatimit të KPK-s, mbi bazën përputhjeve të Komisionit Venecias, raportet të Komisionit Venecias, kushtetutës dhe akteve tjera që janë fëqi. Pra, një përpunojmë për të këthy besimin e qëtarve në sistem përkërial dhe gjithësor. Asgjë me tipër, unë nuk jam përdojnë. Nuk ka dishka tjetër përveç këto akuza dhe kunder akuza publike edhe me letra, do më thonë, si pasjosh e kanë këtë piknisje. Piknisje në kanë këto, sepse këta jënë mësu, këta jënë shku me qeverisët e tjera së kërzolle me ujë, jënë shku në qëtë bashkë. A ke po, ke mujtë me vejtë dhe vetë në qeverisët e kalume, asë një problem s'ka po, sepse të gjithë e kanë kryu rolin e vetë, unë s'prej këtë ty, të mështë në prej këmu, ne s'ponojmë, parët i marëm ditën e mirë. Ta është ka ndryshu senet, ta është ka ndryshu, ta është duhet me dhonë përgjësi.
edhe na dhe të gjithë tjerë që punojnë në sistem, do të me krypunën. Do të me krypunën sepse paguen 2.000 dhe 3.000 euro, një prokuror paguen. Do të me krypunën e vetë. Nuk mundet as një vend bot me fabriku dëshmitar. A kanë ju sabotu pra më punë? Nëse qështu po që kjo gjuhë vazhdojnë, që kjo komunikim vazhdojnë, a ka mes po sabotim mes palve? Edhe ju, edhe ata? Në nuk jemi të vore në punën, puna ju, nuk vore për punës përkuris. Po ju të përkuris. Po të qëtu reforma, të vetingu, pa ta nuk mundet me mbo. Pse pa ta mund bo? Do me thonë. Osh një komision i ashtum? Në regull është. Por nëse ata nuk marrin pjesë në këto komisionet, ka kritika pastaj, atëherë pi bjen që Ministria e Drejtësisë pe kryn vete procesin e reformave në sistemin e drejtësisë, ku prek institucionet si KPK-ja dhe të tjera. Pra me pyu personale. Nuk mund të me morën e përgjegjësi për mbështarjen tonë në grupin us. Po jo, po tash është interesi i dyanshëm, domethënë ju dëni me mbind, unë me çin pjesë. Po ju duke mos punu. Jo, normal, duke mos punu jo, po duke kry punën në mënyrë profesionale. Bravo, pro, duke kry punën brenda sistemit ku ata punojnë. Që kesh problemi? Nuk ka kryje të punës këtu. Vinë e morën e ledzojnë një raport, brenda neve, brenda ati grupi, edhe të qohën dollin njashtë. Bile edhe ajo ledzimi ati raporti, patë shqiptimi jashtë zakonçme, dëmë thonë shqiptimi të gramatikore shumë, që të le kalon për dëshim. Po, ashtu që shë, po unë sot po intervistoj edhe po bojmë bisit me juve, unë të njëtën ku me kërkua dhe nga KPK-ja mi dhonë dërzonet e veta për të parë se cila është për publiku pasaj me pasi cila është e vërteta, sepse momentalisht i kemi dy, jo, KPK-ja po thotë, linquse, ndërhyrje, jo bashkëpunim, kështu nuk shkon. Ju e keni argumente tjetër të cilat i përmendet edhe Muhamet, nuk ka mundësi ndryshe. Nuk ka prova ma qarta se sa orkestrimi i kitë këti plani për të shpallër, për të arrestu Albin Kurtin, Glauko Njufcen, tashme, apë të në arrestu e të drëmë Ramabojnë dhe kitë me pasojnë e fundit për të mbyllur një subjekt politik. Nuk ka. Do më këtu, si pasjush, këtu ka qenë qëllimi i kretë këtyre që ju i keni përmanë. Do më atyre, le themi, prokuror në sistem kriminal që i kanë shërbyt. Po, prokuror, ju në tërsi, su në sprasë kërën tërëm absolut, sepse ka prokuror edhe ka qështor, ti ashtë zakon që më në që mëjë ato, lërë kasoj, në flasën ashtu. Prokuror, kër është tërmim në sa të stem, prokuror në nënkuptën dy me shumë, po ju të gjithë, unë sprasë tërëm absolut. Pra ndaj, këtë këtu argumente që janë argumente binëse që brenda sistemit prokurial ka njerëz që kanë manipulu, kanë keq përdor dhe tyren zërtore për të dëmtu qëtarën e Republikës Kosovës dhe për të dëmtu sigurin juridike të qëtarëve. Sepse ti mund e shëtë të jesë rrugës, më ti botë 4-5 dëshmitarë dhe me shku në bërgjë mojë 3 vjetë. Kur delsh? Kur që kërkujtë? Kur që kërkujtë? Që të kanë duhet më stadrinë Ramabojën? E kanë mojë 3 vjetë me dëshmitarë të remë. Kush i ka bonë, nëse ka bonë dëshmitarë të remë? Shumë njerëz, në regullë është që po adreson kjo, po shumë njerëz mujnë me thonë pse po fletë veç për një zërtarë të partisë tonde. Shumë njerëz me kanë donë ashtë në Kosovë që shtu që si s'kanë lidi me parti politike, i ka mojë 3 vjetë burgë, edhe në fundë të shpalli pa fajë shumë. Jo, Muhamet, me respekti matë mandë e ti, unë të përmena, përgjimit e fundit, atë nuk janë zërtarë të mija, tas njo. Ata që janë brenda bisedave, nuk janë zërtatë mitë, ati flitët për prokurore, e prokurore, nuk janë zërtatë mitë. Dhenja e pagesave në njërë këndërleqme, 800 mjerë janë dhonë edhe ordinancave private për të kryjë ekspertiza, ordinancave private që me legjë për mjekësin legjore nuk lejohet. Unë si kom batë, i kam batë atash, apo dhe fkare me heshtë, veç për të ata mu marë dhe mund, ka rikë këtu mu mullë për përbëllë meja. Po nuk e bëj këtë punën e. Se cili veprim këndërligjor, qoftë që ajë veprim këndërligjor, konsumën vej për penale, ose ju, unë do të aqes. Sepse du të me po, se cili kushtë... Për të gjithë njësaj. Për të gjithë, pa, o, nuk kam kërfar dalimjën e.
për me përmbyll te çështja e KPK-s edhe me shku te dy temat që janë të fundit e shumë të rëndësishme, e nisëm te reformat në sistemin e drejtësisë edhe te Vettingu. Te Vettingu ka pasur reagime të ndryshme në Kosovë edhe nga partitë opozitare, edhe nga shoqëria civile, edhe nga monitoruesit. Popunisna te raporti i fundit i Bashkimit Evropian për Kosovën, ku mes tjerash me një pjesë thotë që Kosova edhe zyrtarisht edhe Bashkimi Evropian nuk qëndrojnë me një vi, pra ata kanë hezitimet e veta sa i përket procesit të vetingot në Kosovë, pra si pas raport në ndërmarja një rivlerësimi të gjithë prokurorve dhe gjyqtarve është brengose. Kështu e përkufizon i këmpara agimit e juaja dhe të ministrës që kene thonë sepse nuk i kam pas nështë edhe informatat. Si kam pas, pesëm, sigurt si kam pas. Po pse si kam pas atë, zotis Allah, nëse ju, unë e di që ju keni komunikime. Ne kemi, po kemi komunikime edhe ja kemi adresu të gjitha, kam pas atë koncept dokumentin. Ja kemi adresu. Pra ndaj po thonë pse... Po, ja kemi adresu, po problemi o që shë ledzan. Unë nuk marë përgjësi që ledzan të raportin. Unë nuk marë përgjësi që ledzan e. Problemi është kështu. Formuat një komision, i jashtëm, fillimisht ka me shku, Vettingu është shkalluar. Pra, fillimisht shkojnë KPK-ja, prokurori shtetit, tani zgjidhen të tjertë, pastaj vinë të tjerë nivele edhe shkojnë të poshtë. Nuk është Vettingu si kurse në Shqipëni. Nuk është i një hershëm edhe tani me i një hershëm pra në kuptimin që nuk ka shkallim këto. Ka shkallim fillimisht, pastaj këtë këto komisione, këto komisione që e bojnë Vettingun ka jashtë, kanë mu bo pjesë e sistemi gjysor dhe prokurial. Pro, është Vettingi përhershëm. është Vetting shkallor dhe të njëjtën kohë është i përhershëm. Këta, sidomos zyra 5 edhe raporti i progresit, thotë që nuk ekziston, domethënë raport, nuk ekziston Vettingi i përhershëm. Vettingi i përhershëm do të bëhet sepse shkruan shumë qartë në koncept dokument. Që do të ketë Vetting të përhershëm, fillimisht do të ketë Vetting shkallor. Do të ketë informata shtesë edhe për hezituesit e tjerë, edhe nga shoqëria civile, edhe nga ata Bashkimi Evropian dhe të gjithë të tjerët të cilët janë edhe donator të gjithë të sistemit drejtësisë. Të gjithë kanë Muhamet koncept dokumentin, e kanë edhe të përkthyer në gjuhë angleze, kanë shumë me lexu, a e kanë lexu atë kanë lexu në nuk marrë përgjësi, që shë kanë lexu sërish nuk marrë përgjësi, unë marrë përgjësi që shë kam lexu në që kemi shkru në asë grupë. Edhe ne që kemi shkru është kështu, Vetting shkallor, Vetting i përhershëm, mas e të bëhet Vetting i përgjithshëm. Pra, do më thonë tri nivele. Tri nivele, bravo. Mirë, a pse po shpejt e kuptove ti? Po, na stacioni jam për qëllimat e sistemit të drejtësisë, por që unë kanë mos unë kanë ekspert që s'e ka për qëllim. Nuk po jeni unë, po po flas për vetë, flas për vetë. Te çështja e reformave në sistemin e drejtësisë për me lidh me pjesën e parë të KPK-s edhe kësaj kritikës. Natyrisht që reformat kanë pak natësi, jo veç në drejtësi, në çdo fush, edhe në gazetarime bona reforma ka edhe në arseme të gjitha. Por këto reforma, ndoshta ju e përmendët që mund të ja prishin dikujt atje rehatin. A është ashtu? Qëre, një do të thejme kështu që ne nuk kemi ardhë këtu me bo rehati. Se kemi asë në program zgjedhor, e asë të qeveri, e asë të ministri për me kriju dukën ratin. Ne kemi këto i nëmorë këto për me kriju kushet e punës edhe me punu. Sepse krimi është i malë e mos puna është të rritë. Pra ndaj, duhet se cili të kryjnë punën e vetë. Ne, brenda në komunikim edhe me këshilën gjestur dhe me këshilën prokrial të me hershëm, i kemi ofru për kraje 24 orë. Dit për dit, bashkë me ministrën e me shku të krye ministri, të ministri financa për me lobu, me avrrit edhe numrin e bashkëpunëtorëve, edhe me dhonë bugjet shtesë. Kretë këto do të lobojmë dit për dit. Mirë po, nuk mund të marë njerës të rogë pa punu. Edhe nuk mund të manipulojnë me detyren zyrtarët e tyne. Që kjo është brenga ja me amove. Dhe më qëto, ju si institucion për kërkoni? Si institucion për kërkojmë. Kur gjë për tjetër? Kur gjë tjetër? Po, tjeta, për lërsoj qëto si ndërymje. Pjo kaldën e ati një qa me bo. Po, qërë... A pjo kaldën e ati një qa me bo. Kujna? Ta shabibjen qashtot, dhe më prokurorve, qështarve, që
Po ju se çore, shikoni, kur të ishte në punë, a keni kontratë punës bre? Çka kemi kryer? Ti çfarë detyra s'pi kryen? Plus pi manipulojnë aty, ose pi prej pe devi. Po pa ta kanë sistemin mbikëqyrse. Po i kanë depo sistemin mbikëqyrës, nuk kanë dhëmë aty kush është shkarku prej sistemin. Në mënyrë, po them ata i kanë, domethënë i kanë, nuk është që si kanë. A pret po kthejmë te kryen punën as të kryen. A pret po kthejmë te parimi i pavarësisë. Te çike çike parimi i pavarësisë është u kesh përdorur jashtëzakonisht. Në emër të parimit të pavarësisë, po i kesh përdorën detyrat dhe përgjegjësitë veta. Çike është gabimi më i madh që është ndodhur në publik. Pra, parimi i pavarësisë nuk kupton që unë ty me thirr Muhamet që të rast dënoje mos dëno që kanë bë, që kanë bë më herët. Domethënë kanë bë më herët. Mos e dëno. A kanë më bë në të armën zotë Sallah? Sa kam unë frym ju. Unë sot kam frym se vetëm Sallah s'kam bë. Sepse nuk lejoj në asnjë variant un ose dikujt tjetër i kabinetit të më thonë duke kryqet punë çështo të ashtu. Po unë kam kërku kryeni punë sa më shumë, zgjidhni lond bashkëpunëtor që kanë më pru. Edhe zgjidhni lond sa më shpejt që është mundshme edhe për edhe në gjykat e edhe në prokuri. Pra, ecni, punoni. Sepse po gati merrni punën e keni presion me thirr në telefon kur kush shkomo, edhe në rregull jemi. Atëherë për me përfundu të pjesa fundit, pse janë pra i kanë qujtë deklaratët e juja linquse, tendencioze, paragjikuse? Për me sepse, dëmtu sistemi pra, pse? Sepse për teksti është vetingu, është konfiskimi, është reforma, ose prekja, ose ndryshimi, më mirë them, e tri prek ligjeve të sistemit prokurial. Pra, e kanë saksisht me shto? Pa tjetër. Asë, ta... Do më nuk ka diçka, aty është... Ta kanë qenë edhe në grupë, po nuk se ta kanë këndërështu në forma ndryshme vetimin. Po këta, se tash na po thona për shumë, pra po thona për kresë, s'jon krejt. Jo, aty ka emë na, po me na i. Pajto, tash, qëre, në kuptim të komunikimit, ne i bojmë... Si institucion, e kjartë. Po, bojmë komunikimi këshilën për kjallë. Po në kuptim të keqpërdorimit të tyra vëzërtare, është sistemi, do më njerës brenda sistemit. Nuk mund me thonë brenda këshilë prokuriale ose të një prokurori tjetër, po brenda këtë sistemi prokurial ka individ që kanë abuzu me detyren e vetë zyrtare. Edhe kjo është e qartë, kjo është shihet... Që pjupen nga në këtyne, i së pasësh, edhe përdojnë me... Sepse këta e më të lirë. Me bloku. Po, pra, sepse që kjo është kështrim, Muhamet, që kjo është kështrim, me mojtë njëri në 3 vjetë në vërkë, me tentu me arrestu liderin opozitës Albin Kurtin, me tentu me arrestu Glauko Njufcin, dhe në kitë në fund, me shpallë, levizën vendosi, terroriste, a me ndonë që i veç për sytë huqës i shboa? Kështë një kropë ma i gjanë këtu. Kështë një kropë shumë ma i gjanë. Pra ndaj unë përdhëm që këtu ka shumë njerës brenda. So, nuk i di, me numër së më flasës e di. Po, nëse ka një prokurit me fillt, që hen e lumëton, fillim e shqysh, kushtë ka themelu styrin e popullë, pëso themelu? Pëse është arrestu Sadri Ramaboja, sepse unë e kom lezua këtë akuzën e Sadri Ramabojës. Të njëtët sen që e publiku nga paparaci, të njëtët sen njën të thonë nga këtë akuzë. Shikoni, me ato akt akuza, njëri ka mojë 3 vjetë. Edhe tash këta thojnë, nuk bashkonemi me Blerem Sallaj nëse Ministrinë e Drejtësisë, sepse në kanë linqë. Po ti ke pasë më shilin parti krejtë. Ke më shilin, ke deshme më shilin një zyret popullet. Qa me bota shumë? E fundit, qështja ashtë, e kjo që ju se... Prandaj, unë kërkoj, përmes këti emisionit respektuar, që prokuria duhet kërkoj faljen dhe Sadri Ramabojës, Albin Kurti dhe Glauko Njufcis. Për njerëz, brenda sistemit të prokurisë që kanë tentu me arrestu dhe me mbyll një parti e cila në asë një variant dhe asë një herë nuk do të mbyllet. Po do të rritet. E fundit, a do të përdor, shpesh herë është tonë që partit që kanë qenë deri tash në pushtet, e kanë përdor fuqinë e tyre për kapjen e sistemit të drejtësisë, këtyre mekanizma për cilët që vëllë. A do të vazhdoj lëvizja vetë vendosje, me të njëjtën çështje për me kthyn favor të veten tash. Unë po të garantoj se sa të jam këtu në Ministrinë e Drejtësisë. Na kemi me pas mundësi me pa edhe me bë rrugës intervista. Bravo. Unë tash po pyes juve. Tash po pyes që mom peng për këtë deklaratë që thon tash. Nuk e kemi ndërmend na me vazhdu këtë linjën e këtyre ish qeveritarëve ku i kanë thirr në telefon e kanë kryer punë përmes gjykatës së prokurorëve përmes telefonit. Nuk e kemi ndërmend na ton. Unë
ripërsëris, që përkërkoj është puna për shpejtimi zgjidhje së lëndëve brenda sistemi prokurial dhe sistemi gjyqësor. Kur që tjetër për blerim së Allahit nuk ka në raport me prokurin dhe këshirën gjyqësor. Asë nuk ka, nuk vjen shpreje, mërë qoftë edhe babaja tjetë proces hetimit e gjykimit, të thëmë dikojnë e bënja ashtu akështu. Le dënuan për gjëkën që ka prova, po le mos të mëndojnë njerëz për dënu njerëz tjerë. Pra, le mos të mëndojnë të shmëtarë. Nuk do të frytëzohet për punë të brendshme partijake. Kjo? Mirë, do t'ju mbaj për fjale, zotë Isallohi, faleminderit shumë për kohën edhe për këto shpjegime në interes publikut, po besoj edhe të njerëzve që punojnë në sistemin e drejtësisë, në Këshillin Prokurial dhe gjyqtarëve në Kosovës, po shpresoj që këngërç zgjidhet sa më shpejt, sepse në dobi të interesit qytetar dhe të Kosovës, të Republikës, është që me pas komunikim të mirë e këto rrugës çështje të adresohen në mënyrën sa më profesionale. Ne jemi të hapur për bashkëpunim me këtë institucion, mirë po jemi idhëtar të sundimit të ligjit në sistemin e drejtësisë dhe në asnjë variant nuk do të tërhiqemi që brenda sistemi drejtësisë të ketë veç sundim të ligjit e jo të sundimtarëve që sundojnë prokurinë. Faleminderit shumë zotë Sallam. Shpëtëruar ishëm me zëvendës ministrin e drejtësisë, zotrin Blerim Sallam, me cilin falim për zhvillimet e fundit që kanë të bëjnë në sektorin e drejtësisë dhe reagimeve që erdhën edhe nga Këshilli Prokurorial i Kosovës. Shihemi në intervistat tjera të radhës.